A është kusht të jetë babai i djalit kur bëhet nikah sepse një shok më tha që të ka dëgjuar ty që ti ke thënë babai i djalit duhet të jetë patjetër aty kur bëhet nikahu përpos përveç babai i vajzës. Jo, ka gënjur ky shoku jot, ka rënë, ndoshta pa dashje, po nuk është e vërtetë. Fetarisht që të jetë nikahu i sakt ose si më thënë kurora që të quhet e sakt, duhet të jetë me detyrim babai i vajzës. Një, vajza, dy, çuni, tre, dy dëshmitar, katër, rregullohen kushtet e çfarë bin dakord ata me njëri tjetrin, mehri e tjerë e tjerë, dhe selam aleikum, aleikum selam, u trashgofshi, e Zoti ju bekoft, e qofshi bashkë si në këtë botë dhe në botën tjetër. Shqo që kjo shoku jatë ja ka futë kotë.